Partia Demokratike Serbe në Maqedoni nënshkroi në Moskë një deklaratë me partinë e presidentit rus Vladimir Putin për krijimin e zonave ushtarake neutrale në Ballkan. Por pavarësisht deklaratave të mbrëmshme, kryetari i Partisë Demokratike Serbe në Maqedoni Ivan Stojilković sot i qetësoi tensionet. Ai tha se bëhet fjalë vetëm për marrëveshje ndërpartiake. Televizioni 21 tentoi të sigurojë një prononcim të tij para kamerave, por Stojilković tha se nuk ka kohë. Nëpërmjet një bisede telefonike për televizionin 21 reaguan nga VMRO DPMN-ja, e cila një herazi është edhe në koalicion me Partinë Demokratike Serbe. Nga kjo parti mohuan të kenë qenë të informuar për nënshkrimin e një deklarate të tillë dhe shtojnë se vazhdojnë të mbështesin rrugën euroatlantike të Maqedonisë. Për LSDM-n është e palogjikshme që Nikola Gruevski dhe VMRO DPMN-ja është në koalicion me njerëz të cilët, sipas Shiregovit, nënshkruajnë marrëzilla të këtilla politike. Socialdemokratska Sojuz nema dvojba, strateshka. Për LSDM nuk ka hamendësime. Qëllimi strategjik i Maqedonisë dhe i shumicës së qytetarëve këtu është BE-ja dhe NATO-ja. Në nënshkrimi i marrëzirave të këtilla politike nuk përfaqëson asgjë tjetër përveç asaj që thash, ndërsa VMRO DPMN dhe Nikola Gruevski duhet të përgjigjen se si mund të jenë në koalicion me nënshkrues të tillë. Talat Xhaferi nga Bashkimi Demokratik për Integrim deklaroi se gjendja në terren nuk lejon realizimin e idesë që përmbahet në marrëveshjen e partisë së presidentit rus Vladimir Putin dhe Partisë Demokratike Serbe në Maqedoni. Maqedonia është vend e kandidat për Unionin Evropian, siç tham paraprakisht. Bosnia ka aderuar për të qenë antare e Unionit Evropian, kështu që relacionet konkrete dhe praktike nuk lejojnë, nuk mundësojnë një ide të tillë që të realizohet, por mbi gjitha ajo përcakton, dhe me thëmë, akte i fundit në Moskë, përcakton pretendimet e Moskës përmes satelitve në Balkan që të ketë një influencë më të shtuar këtu. Bekim Fazliu nga Partia Demokratike Shqiptare në lidhje me deklaratën e Partisë Demokratike Serbe u përgjigj kështu. Nuk është vetëm në koalicion me Gruevskin, Partia Serbe është edhe në koalicion me BDI-n, krejt bashkë te Putini në skenën atje. Përndryshe, deklaratën për formimin e zonave ushtarake neutrale nënshkruan në Moskë Partia në Pushtet Rusia e Bashkuar së bashku me përfaqësuesit e partive politike në Maqedoni, Maltëzi, Bosnjë dhe Hercegovinë dhe Bullgari. Në njoftimin e Partisë Rusia e Bashkuar, thuhet se edhe më tej do të thellohet bashkëpunimi ekonomik, financiar dhe energjetik mes vendeve nënshkruese.